Shikues të nderuar, është koha për të zgjuar këtu në News24. Do të lexojmë fillimisht pasqyrën e shtypit të ditës dhe më pas do të jemi në studio për të pritur telefonatat tuaja. E nisim me gazetën shqiptare ku artikulli i saj për ditën e sotme, meta jo Ballkanit të hapur, jam po procesit të Berlinit. Presidenti integrim europian kundër qasjeve alternative paralele. Gabriel Escobar mbështesin procesin e Berlinit dhe integrimin e Ballkanit në Bashkimin Evropian. Edhe Ballkanin e hapur, nëse mbetet i hapur për vendet e rajonit. Një tjetër titull në faqen e parë të gazetës shqiptare, nafta arrin 265 lekë për litër, niveli më i lartë i regjistruar ndonjëherë në Shqipëri. Bordi qeveritar, benzina 241 lekë për litër. Instat, eksportet rriten me 46%, bizneset i lidhin arsyet me çmimet e larta dhe kostot e lëndve të para. Opinionet e ditës nga Edvin Pecin, Open Balkans, jo vetëm një nismë jo e zgjuar, por e rrezikshme. Nga Skënder Minxhozi, sherri Rama Kurti me Dua Lipën në mes. Të tjerë tituj të faqes së parë të gazetës shqiptare, kërkesat, KLG-ja injoroi propozimet tona për hartën e re gjyqësore, dhoma e avokatis, bojkot pa afat. Dëshmit, porositi dumanin t'i vrisnin i zhgruan, Hoxha, avokati, e nëzori Kasandër Nogën nga Burgu. Inspektimet tatimorët në teren blokohen 25 subjekte në Kamës, aksioni do të vijoj në të gjithë teritorin. Lista e re ishte për ndjekurit emrat e 15.000 përfituesve. Legalizimet, lista e pronarëve për Tiranën, publikimi kërkesave për afishim të subjekteve bëhet për një periudhë 30 ditore. Kadastra, ja si të kryeni aplikimin në e-Albania për të marrë tapin. Bluetooth nuk do punoj më dhe nuk do i kem as miq, Gjemi Sheu tregon me kë nuk shkon mirë. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës shqiptare për të kaluar tek një tjetër përditshme, është gazeta Panorama. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, pensionistët dritat rreth 20.000 lekë përfitimi vjetor. Dokumentet që duhet të dorëzohen për të përfituar nga skema e re e rimbursimit të energjisë elektrike. Shqipëria ka potencial, jam surprizuar, ballë atakohet me kreun e agjencisë gjermane të tregtisë. Mikael Schumann, Shqipëria me popullsi të re, ja fushat ku do të investojmë. Të tjerë tituj të faqes së parë të gazetës Panorama për ditën e sotme, nëna e Endit, Berisha akuzon djalin e Çuçit si të hetuar në Itali, Jacqueline Peto të pavërteta balt digitale. Ballafaqimi, dumani përballet në SPAK me financuesin e tij Erion Alibej. Komisioni nis reforma zgjedhore, opozita kërkon garanci të mos kthehet në pazar. Në rubrikën e opinioneve, luftë dhe shpresë nga Ditmir Bushati, tjetër opinion, Vatikani partner strategjik, po atje skemi ambasador nga Frano Kulli. Poeti që kaleron me kohën është një tjetër opinion, nga Vangjush Ziko. Personazh ju refuzua rikthimin në Portokalli, Gjemi Sheu i jep fund karrierës televizive. Histori dashurie apo strategji marketingu, si funksionon fabrika e milionave Bora Donald. Pra paskenat e Sunny Hill, si ndërhyri fondacioni Dua Lipës në email zyrtar dhe e vërteta e pronës kërkuar. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Panorama për ditën e sotme, do të kalojmë tek një tjetër përditshme, është gazeta Telegraf.
Kryeartikulli I saj për ditën e sotme, Ministria e Bujqësisë çok 330 milion lek për zbulim asgjësimin e grerëzës së gështenjave. Ideatorja e Akademisë Barive, Ministria Krivca, kre tenderin 330 milion lek që të përfitojnë sekserët e granteve bujqësore për të zbuluar grerëzat. Ndërko, kolonia e karkalecave ka pushtuar më shumë se 70 hektar ara të mbjella në muzeqe, fermerët kanë betur në mëshirë të fatit, pasi askush nuk u ujtua për të dhënë një dorë me ndonjë tender miliona lek që ti shpëtonin nga halli I përvicëm. Braqe, fermerët, shtresa më e goditur, ministria do ndërhym me ligjë. Të tjerë titujt të faqes së parë të gazetës Telegraf, Kryeministri Rama paralajmërohet sekuestrimi bashkive, disa njësi vendore rrezikojnë të falimentojnë nga borxhet financiare. Radio Evropa e Lirë, Ballkani I Hapur për çan rajonin nis më kundër procesit të Berlinit që ka standarde të vendosura nga legjislacioni I BE-s. Reforma zgjedhore, nisin diskutimet për sistemin zgjedhor, hidhet ideja e sistemit me lista të hapura. Damian Gjiknuri duhet të bijem dakord. Frank Shkreli është drejtori VOA-s për Euroazin, 60 vjet nga themelimi lidhjes katolike shqiptaro-amerikane në New York, si viti 1962 historik I parapriu asaj që sot është familia e parë katolike shqiptare në Amerikë. Ideja largpamse e meshtarëve të atëhershëm të komunitetit katolik, Dom Zeforoshit dhe At Andrew Nargaj, dhe veprimtaria e larmishme fetare, kombëtare, gjuhësore e kulturore për komunitetin që u pasua me botimin e revistës Jeta Katolike Shqiptaro-Amerikane. Të tjerë titujt të faqes së parë të Telegraf, Batërdia e pushtetarëve, shkelje tenderash 1.4 miliard lekë, Auditi kërkon dëshkim për 7 punonjës të bashkisë Fier dhe 6 drejtorët që dridhnin zinxhirin. Ministria e Arsimit refuzon FSHF-n, nuk ka hapje të basteve. Mjeku në familje si të luftoni hipertensionin, diabetin, stresin akut dhe tumorin e mëlqis. Bima që lufton dhimbjet e veshkave, artritin dhe migrenën, pickimet e insekteve ja kur bëhen problematike. Vandalet e simboleve kthyen varrezat e dëshmorëve në hanin e Stavros. Flet ish oficeri I lartë I kufirit Sefer Pasha. Herojnë janë lavdia e një kombi, por sot mbulohen në heshtje dhe nderohen tradhtarët e militantëve të partisë. Në lista figurojnë dëshmorët e kohës së demokracisë dhe janë fshirë nga listat trimat e socializmit që ranë për Shqiprin. Ndryshe nga horrat e politikës që kanë falur bregdetin, tokën dhe pasurinë e popullit. Ndërtoni varrezat të denja për mendjet e ndritura të adheut. Në rubrikën mozaik dhe aktualitet, majoranca zvarrit me 13 vjet ndërtimin e rrugës Kardhiq-Delvin. Shteti paguan më pak pensione, shkak vdekjet nga Covid të moshës së tretë. Flet pranvera Lumani me zi prisja tregimet e Paulina Manit e Vera Zhejt. 1958 u thimi I Petro Markos në Labri dhe botimi ret dhe gurët. Albert Zholi, lufta e dytë balkanike, luft për coptimin e Shqipërisë. Si tre luanët e Shkodrës, Recepi, Kadia dhe Misja, lanë gjurëm rezistence. Në rubrikën opinion dhe koment, harta e re e gjyqësorit, Karagjos Lëk nga Fation Veizi, deputet I Partisë Demokratike. Propaganda e mbledhjeve të qeverive Shqipëri-Kosovë nga Besnik Mustafaj, ish minister I jashtëm. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Telegraf për të kaluar tek një tjetër përditshme, është gazeta Sot. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme, ja se si SPAK konfirmoi dëshminë e Dumanit që implikon Ilir Metën në vrasjen e vllajt të ish deputetit të Partisë Socialiste dhe politikanëve të përfshirë në afera me krimin.
Demalia ngre alarmin dhe akuzon SPAK se me kërcënimin ndaj medias kërkon të marrë në mbrojtje politikanët e përfshirë në krime. Jap se Meta dhe Berisha kanë afera në Azerbajxhan, si kanë favorizuar bizneset Alievit gjatë kohës që ishin në pushtet. Miratohet vendimi I qeverisë, ja çdo ndodh me pronarët që nuk kanë legalizuar shtëpit. Të tjerë tituj të faqes së parë të gazetës sot, Muharrem Xhafa, sistemi drejtësisë në Shqipëri ka rënë, burgjet duhet të mbushen me oligark dhe të korruptuar, por jo me hallexhi, jap se shkova dhe çfarë pash në spaç në vitin 74. Plas sherrit tek foltorja, Këlliçi pa ditë për shpifje kokalarin dhe e sfidon të nxjerr provat që ka kundër tij. Reagon e revoltuar I thtarja e Berishës. Ja bashkitë që rrezikojnë të falimentojnë për shkak të borxheve, Edi Rama kërcënon kryebashkiakët se do t'i shkarkoj dhe do t'ju marrë bashkitë. E akuzon se ka porositur disa vrasje të bujshme, Nureddin Dumani ballafaqohet me Erjon Alibein në SPAK, ja çfarë ndodhi dje. Në rubrikën koment dhe analizë nga Piro Prifti për kraje popullit të Ukrainës për të bërë paqe. Nga Bardhyl Beko, prokuroria si avokat Bokaqja, te përvon apo më mirë vonë se kur. Rajon dhe bot, Gjermania përplaset me Francën, Scholz I tërheq veshin Macron që të mbaj premtimet për Ballkanin Perëndimor, së shpejti priten zhvillime. Alarmi kuq, inteligjenca ukrainase paralajmëron futjen në luftë të një shteti tjetër, jap se Vladimir Putin është gati të pushtoj edhe Moldavin. Del në sken dokumenti bujshëm I NATO-s, lufta në Ukrainë do të zgjasë deri në vitin 2023. Ja çfarë mund të ndodhë në gusht. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës sot për të vjuar me një tjetër të përditshme, është gazeta Tema. Lexojmë kryeartikullin e saj për ditën e sotme. Arsyet e drithërimave që po vinë nga SPAK-u. Kush është trembur realisht? Sherri në PD, Belind Këlliçi, pa ditë Evi Kokalarin, reagon kjo e fundit, ti e lumi I PD-s, më dole në shteg, tani ta tregoj unë qefin. Berisha bie në kurth, djali ministrit Bledi Quqi nuk është I proceduar në Itali, reagon në ish bashkëshortja e Quqit, ja si është, e vërteta. Dëshmia e nipit të ish kryeministrit shqiptar, si më dolën dëshmitar në hetuesi dhe në gjyq, bashkëvuajsi im I internuar me gruan e tij. Të tjerë tituj të faqes së parë të gazetës Tema, Mitrush Kuteli ndërtoi një dhomë brenda Bankës së Shqipërisë dhe fsheu ar. Antena brenda familjes, muli flet për suksesin e darkës në Baku mes Metës dhe doktorit. Shqipëria njësoj si Zvicra për çmimin e naftës, lë pas vendet e tjera të pasura në botë. Në rubrikën e opinioneve, Mero Baze shkruan Makthi Berishës për fëmijët e kundërshtarve. Skënder Mixhozi, Sherri Rama Kurti me Dua Lipën në mes. Lutfi Dervishi, Shqipëria një bashki nëna e gjithë reformave. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Tema për të kaluar tek një tjetër përditshme, është gazeta Fjala. Rama gati të shkri disa kryebashkiak. Kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar kryetarët e bashkive se nëse nuk menaxhojnë financat, do të merren në administrim nga qeverisja qendrore. Kryeministri u la ultimatumin e fundit disa kryebashkiakve për të mirë administruar situatën ku problematik është borxhi në ujësjellës dhe pastrim. Reforma zgjedhore, grupimi Berisha I duhet marrveshjes Rama Alibej. Në tryezën e parë të reformës zgjedhore janë parë ndasit brenda PD-s, ku grupimi Berisha I friksohet një marrveshje mes Enkelet Alibejt dhe Damian Gjiknurit,
sa I takon ndërhyrjeve në kodin zgjedhor. Oerd Bylykbashi, duke folur në mbledhjen e komisionit posaçëm parlamentar, tha se për shumë arsye kjo reformë s'duhet të jetë një pazar, as I paravendosur, as I vendosur gjatë punës së tij. Në suplementin Kultur të gazetës Fjala, një mol dhe dy piktor nga Piro Loli. Anarkisti misterioz në një recesion për romanin Ania Fantazmë nga Bujar Meholli. Të tjerë tituj të faqes së parë të gazetës Fjala, analizë Edi Rama e bëri të vetën, shqiptarët duhet të ndihen krenar nga kastriot Kotoni. Integrimi kryeministri Kovacevski për gjuhën dhe identitetin nuk negociojmë. Forumi Meta kundër Ballkanit të hapur zbatoni procesin e Berlinit. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Fjala për të kaluar tani tek kushtrim Brezash, editoriali I gazetës, gazeta Kushtrim Brezash, një trakt që duhet lexohet e të shpërndahet nga çdo veteran e pasardhës. 65 vjetori, Elbasan, intelektual dhe burra të shquar që drejtuan me vendosmëri dhe kompetencë. 80 vjet, qeta partizane Dibrës me komandant Haxhi Leshin. 80 vjet, akti legendar I tre herojve të Shkodrës. 80 vjet, besa bes e dorë për dore si malet e Gorës. Në Tiranë jepen tituj të lartë nderi I shoqatës BPV PSH. Në Durrës vin pasardhës të respektuar edhe nga komuniteti, në Skrapar prioritet pajtimet në gazetën Kushtrim Brezash. Kukës batalioni Lumës bërthama nga ku formua brigada e 24 sulmuese. Prapa heshtjes që flet është një shkrim nga Dhimitër Shtëmbari. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të Kushtrim Brezash për të kaluar tek gazeta sportive Panorama Sport, kryeartikulli I saj për ditën e sotme, Ervin Skela, broja diamanti ynë, Shqipërisë I duhet hasi. Ekskluzive, ish kapiteni, ish gënyer nga FSHF, nuk pyetën më pasi lash futbolin. Të tjerë tituj të faqes së parë të Panorama Sport, kërkesat, sponsorizimi dhe bastet, Duka takon ministren. Kampionët Tirana, sulmi më I shtrenjtë I superiores. Partizani, bitri në form I eliminojmë Gjorgjanët. Vllaznia, Josa, beson te Heriç, sot firmos Shej. Të tjerë tituj të faqes së parë të Panorama Sport, flet menaxheri, Aslani refuzoi Milanin, nuk ka më mirë se Interi. Kampionët Pioli premton nga Shezlongu, mbrojmë kurorën. Francezi, Pogba, Juventusi më bëri që të ndihem dikushi. Mercato, Mane te Bavarezët për 41 milion, Barça ngrin Levën. Bundesliga, Bayerni e nis me Frankfurtin, ja kalendari 2022-2023. Ishte Panorama Sport me titujt kryesor të faqes së saj të parë për të lexuar edhe një herë në fund gazetën shqiptare, kryeartikulli I saj për ditën e sotme, Meta jo Ballkanit të hapur, jam po procesit të Berlinit. Presidenti Integrim Evropian kundër qasjeve alternative paralele. Gabriel Escobar mbështesin procesin e Berlinit dhe integrimin e Ballkanit në Bashkimin Evropian, edhe Ballkanin e hapur nëse mbetet I hapur për vendet e rajonit. Nafta arrin 265 lek për litër, niveli më I lartë I regjistruar ndonjëherë në Shqipëri. Bordi qeveritar, benzina 241 lek për litër. Instat, eksportet rriten me 26%, bizneset I lidhin arsyet me çmimet e larta dhe kostot e lëndëve të para. Në rubrikën e opinioneve të gazetës shqiptare nga Edward P. Joseph, Open Balkans, jo vetëm një nismë jo e zgjuar, por e rrezikshme. Tjetër opinion dite nga Skënder Minxhozi, sherri Rama Kurti me Dua Lipën në mes.
Kërkesat, KLG-ja injoroi propozimet tona për hartën e regjisore, dhoma e avokatis, bojkot, pa afat. Dëshmit, porositit humanin t'i vrisnin ish gruan, Hoxha, avokati e nëzori Kasandër Nogën nga Burgu. Inspektimet tatimorët në teren blokohen 25 subjekte, në Kamëz aksioni do të vijojë në të gjithë territorin. Lista e re ishte për ndjekurit, emrat e 15.000 përfituesve, legalizimet, lista e pronarëve për Tiranën, publikimi kërkesave për afishim të subjekteve bëhet për një periudhë 30 ditore. Kadastra jasit kryeni aplikimin në Jelbenia për të marrë tapin. Në suplementin Bluetooth nuk do punoj më dhe nuk do i kem as miq, Gjemi Sheu tregon me kë nuk shkon mirë. Ishte Gazeta Shqiptare me titull kryesor të faqes së saj të parë, me cilën kemi përfunduar. Pasqyrën e shtypjes së ditës, pas pak do të jemi këtu për të pritur në studio telefonata tuaja.